Rikthehet Maksi për mbytjeve në Gjenova të Italis. Tre vjet pas përmbytjes së vitit 2011, Gjenova është përshkuar sërish nga shirat rëmbyeshëm që përfshin kryesisht zonat rreth Bizanjo dhe Rio Ferragjano, ndërkohë që situata paraqitet ende kritike. Një 57-vjeçar i vdekur, rrugë, makina, shtëpi, dyqane dhe zyra të përmbytura është bilanci i shirave të dendur të cilët bën që lumi Bizanjo, i cili kalon përmes qytetit, të dalë nga shtrati duke shkaktuar panik në qytet. Autoritetet e mbrojtjes civile të qytetit u kanë bërthyer qytetarëve që jetojnë në pjesën ku kalon lumi të mos largohen nga shtëpitë e tyre dhe të strehohen në katet e sipërme. Ndërkaq, ditën e sotme shkollat, tregjet dhe shumë zyra janë mbyllur. Në disa zona, niveli i ujit ka kaluar në disa metra, si në fushën e Santa Agata, në rrjedhën e Sardenjës. Por alarmi dhe frika është përhapur edhe në rrethinat e Gjenovës. Aty janë dërguar forcat e ndihmës së shpejtë dhe zhytës për të parë nëse ka njerëz të bllokuar në automjete. Po ashtu janë dërguar edhe mjete të shumta për të parë nëse ka të lënduar. Sipas dëshmitarve, niveli i ujit ka mbuluar katin e parë të shtëpive, ndërsa makinat të shtyra nga forca e valës së përmbytjes kanë mbetur të bllokuara mes mureve të shtëpive.